Po deshe me mshajt, mshaj, po deshe me ik, ik ose rri bëj muhabet. Po Greca TikTok. Po TikTok është po. Po Aty mirë, pak live ta bëj follow. Ja, prita. bëj. Nga jeni e çuna? Kuks, kuks. Ju rujt zoti. Sa vjeç je? 17. Edhe 100. Po ti vllai, 17. të rujt zoti edhe ty. Ça bëni aty në Kukës me ça Kar. me ça merreni? Te ke jemi në TikTok ose mos. Gre Greca, Greca 11. Ça bëni aty në Kukës me ça merreni? S'po bëj. O, jam te adresa vogël vllai, se harrova. Greca.qera.al. O Berlin. Se je? Greca.qera.al. Pik. Aha, po. A e gjete? Po, ja zemra. po. Si e keni kalu, si e keni kalu festët e vitit të ri? Vonë është po vari karin. Nga ishit, a dolët apo në Shqipëri? Po, në vërtet që kaloj? Po, ja. A vllai? Nga ishe ti o Gresa, po. S'kam të ndërë, nga je. Me origjinë, Po, nga pjelli robëve tuaj. po te tash. Do pjell robësh i vogël, atë erdhi mirë që mshave pa të bëj gjë. Atë dogji bytha tash që mshave pa të bëj gjë. A dogji bytha që mshave, rriti ere robqimi i vogël se ti s'mshave të qifsha rob, rriti. Do të çaj dhe ty që të bëhet qefi, po rri. Kar. Po pjell motre rri se pak se po të shaj. Pak se po të shaj, po të maj dhe live, po më çan dhe karin, rri pra tashi. Po mirë, o kar, rri se do të heq, do të shi rob. Unë po të shaj, po të maj live ti na bën dhe port, na çave kari në robqim i vogël. Rri pra pjell motre tashi. Ndroj muhabet. Se do të jemi një me një, se më shat pa ju bëj gjë, ju shava, jemi një me një. Po deshe ta vazhdojmë, prapë vazhdojmë. Po doni me bë muhabet, bëj muhabet. Qa, s'ka mund internet apo s'ka këta? S'ka këta, burr. Leni X thot njëri, qa kari? Leni X. Trego. Trego. Tiranë, në Paris, ajo. Oh, biçi i vogël. Greca, Ku je vllai? ça bën, si je? Mirë, qa bën ti? Je më mirë. Nga të kemi? Nga Lushnja, O, si të njofa direkte, o, patriot. me, me folur alla. Direkt me sekonda. Ça bën, si je ti? Mirë vllai, qa bën ti? Je më mirë. Sa vjeç je? Në kot. 23. Qa vendit Lushnjës rri? Orari në për fshatra. Në për fshatra? Po. Se sa shtëpia ke ti? Ja, rri fshat. Po mirë, rri në fshat, rri në për fshatra, thotë i qive rob. E po mirë atë rrethe, do jam rrethe, po. Nuk jam qytet. Si rreth? Bubullim jam. Aha. Edhe i qin vllai, edhe i qin unë i qiva rob. Se di se qa thuhet, po nejse. Qa ke bë? Ah, vari lesë më ba. Respekt alla. Pritë re mos ik, po pritë mos ik, unë po fus lloj lloj robqimash, tjerë motreqimash, nga lloj lloj rrethesh që po më shani, po më çan karin, s'po maj patriotin tim, po ti dale herë. E jere po do i ikim se jena për provim nesër vallai, në shkollë. Qa shkolle je? 23 vjet shkollë? Po më. Qa shkolle? Jam shumë shkollë të lartë, ba, jam master. Pa jarë se i qive rob të shkollë të lartë i rri këtu nazar, mos i qi rob. Me rëp shtëpi, po hy kot sy darkën çfarë do Pa jarë, burr se s'ka shanse ti se s'm dukesh ti si shkollu mu po lej këto. Pse do me Mirë ik? zotin lart. Qa shkolle bën? Infer infermieri. Tall karin. Po më për zotin. Qa mesatare ke? 7.8, 7.9 diçka e tillë. Bravo, qa viti je? Unë jam viti parë master. Master vit parë, e ke marru kështu të lartën, ke hyrë në master. Po, marrova bachelor, jam master. Bravo, ku e bën shkollën? Te Europiani. Këtu në Tiranë rrin ti. Po. Me kë rri shtëpi? Ite me i shok. A je kështu konvikt, qa ja këto? Jo, jam në shtëpi në styrë të rrethit. Qa thuar drejt, pas kam edhe në lagje. Ç'të rri ti? Po. Ua, shumë mirë. A ke kap në i pidh këtë? Po ka sa dush ma manë, dhe s'po kemi nerva me vajlisht. Ore që ka e di, unë ba ke kap ti ajo, se dhe unë kam, po s'ku janë. Po, kam kap mos jo. Beto, Po për zotin a lart. do na, a do na bësh në i pidh, në i pidh me shkollë i qifsha ropta, ne në i doktoresh, Ata ne i... janë për t'i qirë nanën e dhët. Pse? Majnë kokën lart edhe valla të qenë kaj. Dun lek, dun. Uaj, leje të muhabeti, kam, unë jam qiro, mashtroj gjithë Shqipërisë, po mashtroj kam doti doktor Resh, tall karin di. Po tall karin di, si dun lek, po ça kam, unë dy makina i kam, katër telefona i kam, e dalë aty unë i plasi karin, sa i them unë kam leke, kam kështu, kam ma biznese, di gjë ajo, e shef dy makina, shef katër telefona, thot do ketë me vërtet. Se di ajo karja që katër telefona, dy makina kam unë edhe 20 këtu, edhe 5, 25.000 lekë kam. Po tall, karin ti o plak, kështu du femrat sot, e mos i shiro. Po e di unë, po pa dhe makinë si do mos një. Kur kam dy makina, i kam dhe në emër tim. Po e di unë, një gjashtë sa kam parë. Një 6 dhe 23, të dyja në emër tim. 22 milion lek makina, 5 milion lek, 5300 euro vetëm telefona. S'mashtrohen këto pjedh motrët? Gënjen kollaj kështu ato. Po ça thua burr? A do na bësh në pidh, vjen e ditë në shkolla. Ku është ky europiani? Te na kena studio. Të bëj kështu unë si kushëriri, jo gjasme sikur kam atë interesohen për ty te shkolla. A ka a kam lidhje me prindër shkollë të lartë? Jo, më çfarë? E kam seriozisht. Jo, më për zotin. Pa jare se i qive rap, s'ka. Aty s'njeh njeri fare, valla. Be, ça be, s'ka lidhje fare. Si, a s'thot na herë ajo për shembull, filan, bjere prindin këtu. Ore fare, vetes vete shkollë, ngel, mungesa, gjëra. Po çfarë është kjo, është private apo shtetërore? Private. Shife bosi, paske sera ne, paske i qira. Me vreshta, vreshta. A ke rrush? Po. A, mana, do ma rrush. Do ma rrush i, vre, i kështu, i vresht, jo i vresht, i... Ça quhet ajo, burrni kështu me rrush, i kaush. Ardhi. Jo, mër burrni kështu që ka kohë. Si? Vesh, mër, vesh rrushi. Po, i vesh rrushi ma ruj për vit. Ma ruj për vitri ta haj poshtë tavolinës se më çan karin to kurva tu fe ju. E ka provuar shoku jot, po ikë si gjë. Ti pas ke qiro, të pas ka rrushi vet. Ha, më ju kurva që thoni, po tash rrush me. O, qifsha. O, qifsha, botës. O, qifsha, rëpë sa bravo. O, qifsha, botës. E për zotin, o kres, për zotin do iki vllai. O vlla, ik, të rujt i madhi zot. Respekte. Respekte, ciao, ciao. Natën e mirë. Natën vllai. Sa i madhe, tha kam provu, tha s'është gjë. o, këto janë meme me rop shpije. Këto njerëzit në TikTok janë meme, o plak, qia, rop, çuni me shkollë të lartë. Infermieri, doktor, legjenda. Ku je ti? Pjellë ropshja vogël. Inje çka. Te i qunë ty. U grët. Sa e shëmtu të qeke më i dreq. Greca. He mana. Live ti, ë? Ore, a je Ana që njof unë apo? Nuk e di, unë njoh ti. Betohu që s'je ajo që njof unë. Unë s'të njof, unë të njof nga TikTok dhe me thënë po. A s'kena taku ndonjëherë? Jo. Okej, okay, don. A rri n'Vlorë? Po. Po pse s'erdhe me më taku kur isha në Vlorë dje? Po çuna, nuk jam tu e fillu me vllai, bëni ça doni. S'jam tu e fillu me atë pa shku kështu se jeni qiro 40000 like, po shtypeni bëni çik like për të paktën çojeni 100000, jeni 1000 vetë. Ja, s'më rrihet mu po pa shpi, dhe ka. Bravo ju qoftë. Ja pra kështu bëni çik like gjithë. Bravo, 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 bravo. E ta qifsha rëpja. Ec, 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 shkum, ec, shkum, mër çuna. Shkum, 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 jepjeni gjithë me like, jepjeni gjithë me like. Ku je moj ta marsha? Ku je moj ma marsh? Ej, pse është kjo ta marsha, ma marsh? Do me thonë, nëse ke të keqe, ta marsha unë të keqen. Ose të ligat, a kupton? Oj, sa shprehje e bukur, po nuk bën sens kur e menon. Po shakërisht se nuk është ndonjë gjë shumë e madhe se me menu ashtu është edhe shumë mirë, po hajt. O, sa vjeç je? 21. Edhe 100. A të bëj pyetje? Jo. Okej. Ça keni të veçantë ju gocat shkodrane që maroj unë për ju? Ça pyetje më ti? Për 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 zotin jam tu të pyet tamam, nuk e di pse, po këto që janë nga Shkodra dhe këto, ok, po themi edhe këto të Vlorës, po për Shkodër herë maroj, vdes. Nuk e di, më duken shumë kështu. Më duken shumë kështu, po. Më duken shumë kështu, shumë të dashura, shumë të thjeshta, shumë me këmbë tokë, jo si këto që bëjnë kot. Ose ndoshta kështu më kanë qëllu unë. Po, varet që shkodrane ke njoft në zemër, se janë disa kurva kënej. Po mirë, unë nuk po them për kurvat, mund të jenë dhe kurva mor. Ore mund të jenë grada zh, mund të jenë ropqime, nuk di si ta shpjegoj, po kur i takoj janë kështu o burr, nuk e di, mu më kënaqin shumë, më vjen kënaqem kur rri me shkodrane. Qoftë goca të mira, qoftë shumë, i du fort, se di pse. Veç me gjetë një shkodrane jashtë Shkodre ti mirë bën, kurse me gjetë një shkodrane në Shkodër o dalin robsime, fisime, rrasime ose kurva, o dalin burra. A, a e kupto, a e kup, a e kuptove tash për ça ju kam qef? Po. A, a e shikon, a e shikon sa, a e shikon sa e drejtë je? Edhe pse edhe pse je nga Shkodra thua vlla jam goc, po kshu kshu jam. Për zotin. Shkova me shkollën në Tiranë, shkoj te Dropsha, shkodrane më përjashtoi se deshti me u kap me mu. Si si? Shkova me bursë, shkova te shkollë në Tiranë. Pse a mëson a je kështu nga këto? Po mër burr, po erdhi kapila e karit, një shkodrane, deshti me u kap me mua, shkova normalisht, Tashi. i shkova, erdhi te drejtori i shkollës, ja kështu ishte më ka ba filanja, më ka përjashtu dy javë, tash po rri kot. A a të bëj, a të them një gjë? Ti ka dy gjëra, ka dy gjëra, sipas sipas statistikave dhe analizave të mia si çun. Ti o je super pidh, O je super e shëmtut. Të mesme nuk ka, do thush ti pse. Se te kjo e parë që ti mëson e je e para e para shkollës, je gocë që mëson ke fitu bursë, do të thotë që je nga më e mira e klasës. E zakonisht ato që mësojnë janë shëmtuar me kështu me syze rrin aty. Jo, zemër, Por, por, hile një, por, bursën e kam marrë me hile. por nga mënyra se si flet më dukesh si këto që Ke qef me i pas afër. Për zotin. E kam marrë me hile bursën, jo se kam mësu në i fije. Do me thonë, shumë dhe, unë jam kënë të në kohë, të ishe jam kënë të metë, po me që bosha aktivitete me zyshat jashtë shkolla, Do me thënë, bursë 50%. do me thënë qëndrojmë te tjetra që je super yll, e përjashtova mundësinë e të bukurës këtu, me këtë që më the. A përdor kështu në rrjet social, Instagramin e gjë, po mos ma thuj ti, ta them unë që të më bësh ti follow, se po ta thash këtu e morën këta të çajnë trapin. Ë, të kam numrin. Më ke numrin? Po. Beto. Për zotin. Më shkruaj herë? Okej, okay, pe. Po më shkruaj tash. Jar, ja ti. Shia e ra. Ma e rap shpia, po i maj telefonin këtu. A, dele. Ua. Ej, po paskemi fol ne. Po. Qa grece jam vdek familja. Shumë e greca. A do të marrë herë kështu, do e mbyll këtë, po nuk do të tregoj te live-i, po do të marr kështu me kamerë privat, jashtë live-ve të të shoh herë kush je. Do të çoj foto, se për momentin nëse se sheh se e kisha hop edhe këtu. Okej, ma ço foto, ma ço foto ta shoh tash direkt, ta shuj çikur ishin, ta lidhi herë këtë. Okej, po, sa ta gjej foto. Sa ta gjejmë, ço tre foto. Okej. Ta haj zemrën sa e mirë. Ik të përqafoj. Sa e mirë dukesh moj. Dreq. A më gjon? Jar, ja, ti mos tall karin. Jar, ja. Pa jar, ja, mos tall karin, se i shive, ra po je kjo. Pa jarë, se si e kjo? Mirë, beto ti që je kjo që je tu më çu foto. Prit se kam lidh me këtë Bluetooth. E jarë, jo, o çuna. Mirë, beto ti që je kjo që më ke çu foton. Për kryt mamit. Okej. Okej, ma ço kështu i foto, mos dil me fytyrë, mos dil fare, mos ma trego fytyrën, veç nga buza e poshtë më çoj foto kështu me dy gishta ose me gjë që ta shoh. Okej, mos dil, e kuptoj që si e mirë, si e gati, nga buza e poshtë, nga këtu te hunda, bëje foto dhe ma ço. Të të shoh i herë. A më dëgjove se s'e di a je live ajo. Nga hunda, buza e poshtë, ma çoj foto kështu me dy gishta që ta shoh, a je ti ajo. Po më the, jo po jam me njerëz, jo po s'jam vetëm, jo kështu, e di që je tu më rrejt. Pa jar, jo, kjo që ka kukull, o vllai. Për zoti që ka kukull dhe gocë shkath. Unë jam rrot kari, qia rob, ti kam numrin se kam marrë një herë në telefon, po kaq kar jam. Po, po kaq kar jam. Qifsha rob me gjithë Snapchat, mos i bini mës si karin myllet kjo mafia, qifsha racën që më ke hap Snapchat. Snap ça karin e ka kjo. Po. Pritër se më duket që e ka kjo se po ma konfirmon nga hunda thot buza e poshtë dhe me dy gishta kështu. Po që ta lidh. Hape ta shohim. Po prit, po ma miratoj. E hap. O mafia, më fal se çava pa dashje. I love you. Kiss kiss. Mua mua mua. Më fal se ta thash pa të keq. Mafia, të du shumë o dashuria ime e zezë di. Me rob shtëpia ta thash pa dashje mafia, pa të keq. Qia rob sa kar jam. Një sekondër. Shife, shife. Edhe unë, shi sa i madh jam, jam i farë legjende, shi si, se nuk e tregoj dot këtë, po shi si ja kam vënë emrin unë në publiku. Shkodra. Ej, duhet me ikë me bëj, do, bëj, do iki të bëj tatuazh nesër, më jepni një mendim ça të bëj. A ngjut. O çuna, më jepni kështu një mendim ça tatuazhi të bëj. Grec, du një shtëpi. Po, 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 du, du vllai. Gjithë ju që keni me dhën shtëpia, që keni me i dhën me qera dhe gjithë ju që doni me marr, më shkruani gjithë sot në privat, gjithë, se nesër do reklamoj. Ore i keni reklamat gjitha. Nesër i keni të gjitha free meqë është dita parë. Po ja them, e keni lajm. Ça do lloj personi, ça do lloj biznesi që ka me postu shtëpinë, që e ka i shtëpinë, ka shtëpi, do me dhën me qera, më shkruani do vi ta reklamoj se do i marr asi lek nesër. Veç nesër e keni të gjithë free. Gjithë, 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 gjithë. Ha me ti drejt, ça po bën, po bën operacion buzën ti? Futu pak këtu te live-i. Futu pak këtu te live-i. Ose prit po bëj gjë me lejen tate. Prit po bëj gjë me lejen tate. Okej. A, a mundem t'ja tregoj këtyre? Të live-it? A mundem t'ja tregoj këtyre të live-it? Po, këtë foto që më çove tashi. Jo, nuk do, o vllai, po s'deshi kjo, s'kam ça me bë, se unë s'jam besprem, unë du me rujt privatësinë e gocës, s'ka lidhje. Ja 1000 veta re. Okej, mm, mbulo kështu syt, mbulo syt, bëje dorën kështu te syt, edhe nxirr veç buzën, hundën edhe poshtë, kështu se s'e s'ke vetëm ti buzë në Shqipëri. Ma nxirr kështu edhe ta tregoj. Veç se jam kurioze, e ke parasysh kur ke, okej, jo. Okej, maroj. Love you. Mua, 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 mua. Ik love you, maroj. Ça kari jam, unë jam shumë rrotkari, i gore dreq. Bëni pak like, o çuna. Amo serviso. Ora, do të shkoni 100.000 like se i shiva motrën e mylla, ika e mylla. A do shkoni 100.000 like ajo, a do bëni gjithë like mër burr, pedofili të qift rob, dhe 21 vjeç o kar. Ti thu pedofil, pedofili ta qift familjen. Gjithë bizneset, gjithë bizneset, gjitha shpijat që kanë me postu, kanë me dhënë shpia me qera, për shembull, unë jam Greca, kam me dhënë një shtëpi me qera, më shkruani gjithë tash, gjithë te kjo faqja këtu ku jem live, më shkruani gjithë, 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 gjithë pa përjashtim, se do shkoj nesër në për aty do të ja nxjerr shtëpia, do e reklamoj, do i bëj gjitha nesër i keni free me që është dita e parë që do filloj me këtë punë. I keni gjitha, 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 gjitha free nesër. Do i postoj dhe ju gjithë që doni me marrë shtëpia me qera, futuni te faqja të shihni se çfarë do nxjerr, ndoshta ju intereson ndonjë gjë. Okej. A, po këto janë pjellë ro, këto janë dashuritë e mia, këto. Këto i shin ro, këto ta nxjerrin pjellin tavolinë. E mërte. Ku je moj ta hëngsha surratin e shëmtut? Ma shkari. O pjellë rob, a je çun a goc? Qifsha mamin, po goc. Oh, më fal, menova se je çun, për zotin fal. Po, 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 ta di, ta di, je shumë e respektueshëm. Për kok, për kok motrës, më fal se di. Për kok tatë, për kok tatë. Mos pasi që në. A do me më sha, më sha i knaqu. A do me ne... Jo, më shaj, ti po, shan. Po mirë mërë se... Po menova se je çun. Po menova se je çun, se pasi që në Po për kok, për kok motrës menova se je çun, pa foto, po gjë thashë është në çun. Për këtë beton, për kok plakës nuk po të rrej. Për kok ta, po as që do plak rrejsh. Po unë po të betohem tash, po nuk më beson, po më beson mori qifsha motrën, po të betohem tamam. Mirë, zogu që të Po tash tu bë si fëmijë. Sa vjeç je? 21. Edhe ishin ku rri? Në Lushnjë. Shi kurva që e ka në Lushnjë, o ty të qifsha rob, thash nga je moj pjellë motre. Ma në shmutën, po s'jam fare në Lushnjë, po s'qe mutën. Po e di pra se Lushnjë s'ka kurva, po ti je robqire se dukesh që në fillim që thet mashkarin. Oj pjellë motre, oj baxhell, oj kurvë. Oj baxhell, oj kurvë. Oj baxhell, oj pjellë motre. Oj robqire se nxirrni kokën ju kurvat, nuk keni ku shkoni, nuk rrini dot pa e shfaq kurvllikun. Oj pjellë motre se ti ishe gocë me sedër, ti do kishe ik, po ti je robqime, je pjellë robshe. Ja, ma shkari, oj fis indikatore, o të qifsha ro, po ti s'ke drita shpi, moj të qifsha dritat, o të qifsha elektricistat që, oj fis elektrike, oj fis pa drita, o ta qifsha fisin, ju që s'ke, o fis indikator, o fis portollampë e prishme, o fis, ik për o pqire, oj fis indikatore, oj fis pjell, ik moj kurvë qifsha ro. Baxhella, ti s'ke drita shpi moj të qifsha ro. Fis gjeneratore, fis pjell motre. Oj fis indikatore. Fis prizë, çak. Oj fis prizë. Shiu, rob, ky fis spin, thot. Na, doli ky. Mos bëni foto, video. Del ai në TikTok, si Do ju nxjerrin TikTok o budallaqe. A moj kurva, ikët, ë? Oj budallaqe, pa keni dalë tu për dashnorë, rrini pra pjell motre femra. I shiu rob njeri, o fisa hat, po. O, ku i ka shku menja të sahat i shia. O qia rob do fisat O fis fatur, o qifshër O fis O fis ka mat vones O qa kara që jeni ju komentet Ku nuk ju shkon menja qia rob Shikë tjetri. Fis siguresë. O, që ja rob të shto them parku, me rob shpi. O, fis balandez. O, që ja rob. O, krenar, o, karder. Sa kam qesh. Fis sigurez jash fis ahat pjedhi i motrës kush i shkon menja. O krenar, më shkruje vllai se jam live. Respekte krenar. Respekte vllai. Qiftë zoti jo. Motrën mu ngoj, o robqir. Hajde, hajde, hajde t'ju shaj këtu er pjedh motra t'ju jap famë. O Greza, o Greza, o Grez. O pjedh motra, rri këtu t'ju shaj të merrni famën e robqira. Pa ju ere pjedh robsha, po dilni këtu t'ju shaj t'ju qi motrën e jeni të famshëm nesër, mo na çani karin. Se tjerë t'ju heqin. Shive mamin tat, gojorë, po, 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 ta shkruaj, ta shkruaj me mamin, orë, Kush nga, o, kush nga ju e ka mamin kurvë, nga ju të dy? mami jot. Ja. Kush nga ju e ka babin robqir? Nga ju qifsha rob të dyve, ju qifsha babat mbyll. Greza, ja, vri mamin ta shive. Shive, Shi pjedh motra si qina rushin, a ju qifta rushi rob. Greza, Greza, shive rotën e din. E, e, di unë dukesh ti ke si prerë robqiri ti. Shive mamin. O fis arush, o ju qifsha mo, o fis dyqan lodrash, o fis dyqan lulesh, o ju qifsha motrën pidh. O fis ari. Kara jeni vdek. Orë, këto komentet janë shkërdheja rob në pidh, o vlla. Bëti. E mut. Pse më shanë ër burr? U ta hën kësha pidhin, moj sa i mirë qeke. Who's is with you? Bythën e mirë. E ka bythën e mirë, bjere ta qi. Jo, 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 jo. Why? Pu me, pu menis. Athina. Ah, Alvanosi se i... Jo, greko, greko. Ah, greke, i se kalop edhe i. Ti kanis? O ta hëngsha pillin e grusër. Pa ja qa e hëngsha pillin, të qifsha pillin e grusët me, e hëng, kush e dia ka dhënë gojë ti. Qa në gojë, ju jeni pjell robsha, ti rri me nusën azare, kupton qa pjell motre jeti, nusën krevat rri në azare, atë qifsha rob, të thojnë këto nuk, për qa nuk shihen grekt. Shihja motrën pjell. Me nusën azar, ha të Si më ke dalë erë drejt, si më ke dalë erë drejt, se do shaj atë, e do dilë se kur qava ty, budall. Ej, E dita, ej, e dita. e dihet kapa vetë se për ty i pranova. A do ma lësh këtë varsë një javë? Të bëjnë e çik por, të bëjnë e çik por. A jam në TikTok? Ke 1500 veta të të parë, burr. Rrita bëj, rrita bëj reklam live, rri se bëj shaka o çuna. Për zo, kush kush e njeh këtë çunin? A e njihni këtë? Komentoni pak, t'ju pyes një gjë, kush e njeh? Shihere më nxorri tabelën për nudo o dreq. Po jo, qa nudo? Me rob shtëpi më doli tabela për nudo. Kasetofona Floes thoi njëri, servisi, servisi, Floesi. Po pra, ky është më i forti, jo, ashtu e ka dyqanin, po ky është më i forti në Shqipëri për kasetofona, për harta digjitale, për ça doni unë makinë, për ça t'ju doj karje keni më të forti në Shqipëri. Si e ka Instan. Instan kasetofona Floes më duket. O krenar. Du fort je më i miri, shife vetë të 70.000 lekë nesër. E ke gati, ke. E, ça do mi bësh Audi tim në gjë? Ça të bësh? E kam seriozisht. E, fola, fola me atë djalin. Ha, 700.000 lekë. tha. beto, Për zotin. Ti di se s'tra jam. maroj. Do ikë t'ja çoj. Të shkruaj pastaj dhe flasim. Po, po, do e çoj. Hajde, love, çao. Është çuni i mirë krenari. Thuj je më i dobti për kasetofona, thot Igli. Nuk e di kush je ti e Igli. Mos na mos na bëj foto kështu gjërash. A je live? Po jo më ça live, se s'je ti nga kjo, po ik nga kamera. Okej. Ata qifsha belan, më erdhi keq. Vari ka, më erdhi keq se ta zë.